Presidenti i shoqatës Sofra Dukagjinit na ka lanë një porosi, na gati e pat me harru edhe kishim gabu shumë. Sepse janë disa miq Sofrës Dukagjinit që na kanë mbështet nër vite, me fjalë tjera që unë sponsor, por ata janë vllaznit tanë, janë miq tanë dhe i falënderoj në emër të shoqatës Sofra Dukagjinit. I pari që dua ta falënderoj për mbështetjen ndër vite është Mark Lulashi nën Mavric Shalë. Mhill Ndue Prebibaj Curra Tepër. Faleminderit. Fatmir Mhill Lari, Kir. Gjok Mali, Plan. John Nick Zogu. John Zogu, faleminderit, respekt. Kol Ndoll, Prekal Shosh. Përsëri në Shosh, Marash Nok Gështenja, faleminderit. Francesc Ndërsiqaj, Bob, Shal. Florian Mira Shekir është djali që na inicioi sofrën e parë këtu në Lodër, faleminderit shumë, Florian. Gëzim Kolndreu, Mërtur, faleminderit. Kol Nik Zefi Lotaj, djali Nik Zefi Lotaj, dhe faleminderit. Zef Gjergj Nika, Kir, faleminderit. Sokol Ded Sokoli Lotaj, Shal. Gjovalin Troja, Abat, Shal. Nua Gjelosh Leka, edhe pse nuk ka mujtë sot të marrë. Faleminderit, Nua Leka. Mark Gjindoja, Kir. Anton Koçeku, faleminderit shumë. Paulin Ibra, nën Mavriq Shal, faleminderit. Petër Veshta, Abat Shal, faleminderit shumë, Petrit Veshta. Dhe faleminderit Valentin Vuksan Ndreu, Lotaj Shal. Faleminderit edhe ju vajza që na shoqëruat. Faleminderit shumë. Vazhdojmë programin me këngën e radhës.